Dy forcat e mëdha politike kanë ndezur motoret duke riformatuar formacionet e tyre politike për zgjedhjet e vitit 2025. Kryesia e Partisë Demokratike ka përcaktuar tashmë drejtuesit politik të 12 qarqeve, emrat e të cilëve do të udhëheqin edhe listën e deputetëve në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Për analizën e Arben Andoni, emrat e përzgjedhur nuk ishin surprizë dhe nuk premtojnë ndryshimet e mëdha te kjo forcë politike. Në tukje, jo problematik, siç mundohen ta paraqisin një pjesë e njerëzve, por në përëndësi kuptoj që lëm për të dëshëruar për aty që Partia Demokratike do t'i tregoj publikut. Njerëzit që caktohen në përballje nuk marrin përgjegjësi, prandaj Partia Demokratike po bjerët nga koha në kohë. Ndërsa analisti Agim Baçi thot se emrat e zgjedhur nga kryesia e Partisë Demokratike kanë sfidën e parë me bazën e më pas me elektoratin. Do të them, kështu që nuk e kanë sfidën me njëri tjetrin, nuk e kanë sfidën me grupin. E kanë sfidën me fillimisht me bazën e partisë, pastaj e kanë me publikun e gjerë, sepse ajo që kanë ndodhur brenda Partisë Demokratike me, domethënë, qoftë me emërimet në drejtuesve të qarqe, qoftë në Këshillin Kombëtar, ka të bëjë me bazën e Partisë Demokratike, më vonë drejtohen qytetarë. Rikthimin e kritikëve të Berishës pranë Partisë Demokratike analistët e lexojnë si mungesë konsistence personale të të kthyerve, çka i bën dëm kredibilitetit të tyre personal dhe jo partiak. Unë mendoj që ata i bëjnë mirë Partisë Demokratike, po moralit të tyre i bëjnë shumë keq. Kanë treguar që nuk janë konsistent. Them drejtën, domethënë prap kjo mbetet sfidë me publikun, sepse njeriu është pjesë e thënieve të veta, e qëndrimeve të veta, kështu që nuk e di se si do të shpjegojnë. Përçarjet brenda Partisë Demokratike vijojnë të mbeten prezente, ndërsa eksponentët kandidat për deputet pretendojnë të fitojnë sa më shumë pikë për të qenë në listën e sigurt për zgjedhjet e 2025-s.